mbretëreshës. Ti nuk ke pse ta harxhosh një koloni ose 2 rrugë miz të plota. Te kjo këtu një grusht blet duhen, 200-300 blet, edhe e ke fiks për ta fekunduar një mbretëresh. I vendos bletët, këtu i vendos që të kenë dhe ushqim. Edhe pastaj, në moment që është qibuku gati, ja vendos aty tak, do lindi mbretëresha. Normal që ti nuk mund ta ndash edhe të presësh që ta bëjnë qibukun këto bletët këtu te kjo. Qibuku vendoset pasi të vendosen bletët e tjera këtu, vendoset i gatshëm. Se mos e merr në njëri se pa nga këto thot, të bëj ndarje nga e merr dhe vendos mbretëreshën aty që ti bëj pjellje. Se çast ndodhore se njerëzit i marrin nga njerë edhe informacionet gabim. Mendojnë se e kuptoj, po s'e kanë kuptu fiks. Dhe ndodhet edhe tek videot, futen dhe bëjnë një koment dhe e kanë gjuhë ndryshe dhe e kupton ndryshe. Dhe më thot te kjo video e ngjova këtej dhe mund ktheu ngjoj edhe një herë videon se s'e kanë gjuhë mirë. Kur të kthehet ta ngjojë e ngjon se ka pas gabim, e ka marrë informacionin ndryshe nga ç'është. Në qoftë se mundeni mi marrë t'i keni një 2 copë të kosheret dhe gjatë verës i frekondon 2 mbretëresha të reja dhe i mban aty rezervë. Në moment që ndodh diçka, ta ke dhuron tek mbretëresha tjetër,